Të dashurit e mi, e lusë Allahun të baraka vë ta'ala, që Allahu të na udhëzaj, të na forcaj, të na ndihmaj, dhe të njëtën ku Allahu të baraka vë ta'ala prej ignorancës të na largaj. A i ka mundësi, pra nda i lutemi dhe i përgjerohemi në lutje tona, ja Rabbel Alemin. Të dashurit e mi, pjesën e dytë dashta mi të rëgu një hadith të madhë, pejgamberit alejhi salatu vesselam, me një ngjarje, me një beduin, mirë po pelon për javën e ardhshme për shkak kohës dhe minutave në vazhdim, e lusë Allahun të baraka u ta'ala, që Allahut në ndihmoj, të na udhëzoj, të na falë dhe të na përmirësoj, botën e dinit islam në rrugën e ti ta drejtoj, kur ata janë të fort, kur ne jemi të fort, kur njerëzit janë të fort me Allahun, pastaj në respekt ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të gjithë të tjerë do të jenë të fort dhe do të jenë vërtet kurështar për ta ndëgjuar dhe për ta respektuar fjalën e Allahut. E lusëm Allahun azza wa jall dhe i falenderojmë atij natën edhe ditën, i cili dje tokën tonë na ka freskuar me shi. Ja Rabbi, mos na provoko dhe mos na sprovo, ja Rabbi, me thatësi, mos na sprovo me thatësi, me dridhje të tokës, me stuhi dhe me gjithë shka qka është në sherrin dhe damin tonë, ja Rabbel Alemin. O Allah, mbrojnë i fëmijët tanë, mbroj prindrit tanë, mbroj familjet tona, mbroj besimtarë dhe besimtare tona, udhëzana neve dhe udhëzana popullin me neve, që të na ty të besojmë dhe ty të respektojmë dhe rrugës tënde në asnjë çast dhe në asnjë moment mos lajthitemi, ja Rabbel Alemin. O Allah, hyni dashur i cili pranon lutjen e besimtarve. O Allah, hyni dashur, ndihmoj vëllezërve tanë në Siri. Ndihmoj ose ata janë në krizë, ata janë alamet në krizë, alamet në krizë të mëdha që vetë Zoti gjendjen e tyre hakikate din. Që vetëm Allahu është ai i cili e din dhe e kanë kontrol gjendjen e tyre. Allahu prej të vdekurve tyre shahid marti, ja Rabbi, plaguarit e tyre i sheroft. Allahu prej ati zulumqari dhe ati qafiri dhe ati të pabesi dhe ati dreqit, Allahu i qliroft ata njerëz, ja Rabbel Alemin. Allahu na mbroft vendet tona, Allahu dhu gjelale mbroft popullin ton prej sherrit të mund shumë shkaut, sepse ai nuk flen edhe kur ujë ndë njëherë habitet e flen. Falënderit shumë vëmendje, inna Allahu wa malaikatahu yusallun ala nabi, ja ju alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallajt ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, innaka fil alamin hamidun majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد عباد الله ربط الله تشوفشم ذي توفشم ذنا الله أتاكوفشم me lene ti edhe kësoj hytbe për fundim për i dham, duke lutë Allahun që të na përmirësën dhe të na falë, edhe të pa udhëzuarit tanë, Allahu të i udhëzaj, të udhëzuarit tanë, Allahu me sabër dhe dituri të na begataj dhe të na furnizaj, inna huwa li dhalika wal qadiru alihi, wala tahinu, wala tahzenu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wa aqimu salat dhe pregaditu një me falë namazën e gjumasë.